Shikues të radio televizionit të UTA, që ndrojmë në pjesën e dytë të emisionit të mëngjesit, ku do të vijojmë tashmë me temën dhe të ftuarin e ditës. Ashtu si që dhe e paralajmëruam në fillim të këtij emisioni, ne do të vijojmë edhe me këtë temë. Aikido është një sport marcial japonese dhe në qytetin ton të Ulqinit të vogël ushtrohet kë sport që nga viti 2009 është i formuar klubi Ulqinin nga kryetari dhe kryetrajneri Aleksandër Dabović. Për të na folur më tepër rreth kësaj teme këtë mëngjes, kemi në studio Aslan Zenelin, Aleksandër Dabović dhe Marian Shkrelin. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që jeni sot me neve. Mirëmëngjesi. Faleminderit që pranuan të ftesën dhe do të flasim pak edhe për aktivitetet dhe pjesëmarrjet e fundit që keni pasur kohëve të fundit. Cili doni të filloni dhe të merrni fjalën? Kush tulë që është të vendet, në të fjerë të fillojnë. Pa tjetër. Ok, edhe një herë mjësi, falemnesi që nga keni ftu. Aikidoja është një art marcial që i devion nga Japonia. Në shekullin 19, themeluesi i tij është Morihei Ueshiba, kurse na jena të mësu prej nxënësit e tij të fundit, Kenji Shimizu. Unë kam fillu këtë mënyrën e jetesës, pse Aikido është si një mënyrë e jetesës, në Podgoricë, në vitin 2006, kurse të treneri jem Mitër Vujovic, kurse me 2009 e kam hapë klubin në Ulqin. Ta shubon së vjetë me klub, antartë janë të shtu, të forcu, për shdo vjetë se Aikido është një artë marcial, nuk është sport eksakt si karatja, si judo, si sportet tjera, ku nuk ka gara, vetëm si një mënyrë seminarit ku e shtojmë ose shkëmbejmë teknikat e eksperiencat me aikidokat në barë botës. Në 2019 kena qenë edhe një Japoni, ku e kena pa një nivel të aikidosit në mënyrë burimore. Tash, para disa ditve, kena shku Aslani Mariani edhe unë, si një delegacioni i vogël për izgjellu nga Ulqini në Novi Sad, ku kena pas seminarin ndërkomtar, utheqen nga sensei Kenta Shimizu pre Japonis, ku edhe kolegu jon i ndëruar Aslan Zeneli fitoi një dan, do me thonë brezin e zi të shkallës par, e une fitova brezin e zi të shkallës tret. Për fillim bela kaq, ja, për elshoj pak vendin edhe tjerë kolegët tjerë. Aslan, nga tregoni pak sa dhe ju për përshtypjet e këti e kësaj pjesëmarrje? Në unë të falenderoj njëherë juve, që më për mundësinë që në këtë dhënë. Për mua, Aikido është një sport fantastik për të gjithë njerëzit që dëshirojnë të ta marrin veten në formë, që të jenë të shëndosh, edhe që ndojnë të ta kenë një disiplinë në vete, por të shprehin të tjerëve. Unë e kam fillu shumë vonë, sepse unë këtu s'ka pas Aikido. Aikido është një që kam pas si e fund të ushtroj gjithmonë. Ishtë sport të vrejtë mbrojtës, si përshtatët karakterit tim. Sport të tjere e në sulmu ose, që unë së kam atë e që sulmoj diken. E vërtë mbrojtë e është një gjatë për të gjithë shumë e mirë, tjetë njëri përgatitur. Oja kam fillu në vitin 2013, ishtë atër pas të tërve e qarë. Mi pa thonë dikujtë, du më vërtetë të shumitëm, kam thonë, ka fillu të ushtroj Aikido, që duhet Aikido të të mërë bërë që... Shumitëm nuk e dinë shka ishtë taj sport, e si ishte, se si ushtrojate edhe shka... Ndo është nuk është edhe shumë i përhapur në vendin tonë, absolutisht është e vërtet, po... Dhe nuk janë shumë të informuar saj për këtë kësaj pjesë. E vërtet, shumë e drejtë. Nuk e vite shumë të më ushtru. Edhe mritit është mas 10 viteve të kemë dhe brezin e zi që ju se kam vërtet asë të kam se për asë sënim që të kemë brezi, këj brezi ajë nuk për mu s'ka lidhje, lidhje ka ushtrimi dhe ajo që të jemi grup njerëzë që stilë të ushtorën regullisht dhe e përhapin sportin që është me nëndësi shumë për edhe për komunitetin edhe për të gjithë njerëzit që kanë që e thashtë dhe njerë me majtë vetin në formë.
Të gjithë njerëzit tani më së shumti në vendin tonë kudo jetojnë në zyrë, rrinë në kafene, ndejën gjithkohë me kompjuter përpara. Pa aktivitete. Ishtë pa aktivitete, sidomos viteve fundit, them për dekadën e fundit ndoshta edhe më herët pak shumë pak ka aktivitete edhe rinia. E jo sidomos ta të moshës dytë e të tretë. Sepse, aikido, me aikido mund të merret prej 7 deri në 77. Kështu kam unë një vizionin tim, sepse ishtë verzioni ku ti nuk ke nevoj të bësh të gjitha ata që bëjnë këta që janë në 18 ose 20 vjeçar. E përsëri gjenë aikido. Për ato unë shtoj të gjitha ata që kanë qef pak televizin nga vendi, si themun. Edhe ta napin një kontribut për vetën e ty në matë shumëtit. Të në bashkan gjithën. Klubi shti hapun. Pa tjetër. Marian. Dhe seminari fundit e të regoj që ja vlen gjithmonë më shku, një socializim me të tjerët, vinë nga të shumë vendet të botës. Dhe gjithmonë ndosht të mëson diçka të re. Pa tjetër, gjithmonë kontinuesisht ndryshëm karakteret ndryshme të cilët gjithmonë të japin një mundësi të mësosh diçka të re. Pa tjetër, Marian, isha dhe ti pjesë e këti seminari, cilat ishin ato mësime ndoshta apo diçka që morë dhe e pa të arsyshme që ishe në këtë seminar? Po, unë në fakt është hera dytë që i marrë pjesë në seminar, kam qenë vjetë edhe si mjetë, përveç ushtrimeve si mëson gjana të reja, aty është edhe një benefit e mirë se e pasëron jetën sociale, ke njofton një është të ri nga gjithë bota, është edhe një kënaqësi tjetër se të gjithë ka një interesim të përbashkët, ajo është aikidoja, të shkem bërë dhe me thanë përvojat, edhe, të thotë të gjithë shkoni për një synim të njëjtë. Pa, pa tjetër, aikido, si që cekëm, edhe në fillim është një sport japones. Sa ishte e vështirë për juve të deportoni dhe në ulqen që të përhapet kësë sport? Me që ju jeni edhe se më themeluesi i këti sporti, në tregoni pak sa ishte kjo e vështirë? Po me tregu drejtë në ulqen ku karatja ishte një sport dominus, nuk kena hyrë në garë me karate, se e dim që aty nuk kena shansë. Por e kena cek një, e kena lanë një hapsit dhe tonin, se karatja mune të ushtohet dheri të një mosh, ku njeriu mune të me shku në gara edhe në aktivitetet tila. Kurse në aikido, aikido mune është me ushtru krejt jetën. Deri sa mune të njeriu me fizikisht me leviz, a i mune të me ushtru aikido, sepse aikido nuk ka gara edhe teknikat janë asisojt ku i vetëmi art marcial ku kundërshtarja po partneri e ruim, nuk e lëndojmë, se bashkëpunojnë me teknika. Kjo është një aikido janë faktisht art marcial japonez i zbuluar më të fundit, me teknika më të sofistikura, edhe mendoj që është një ekstension i arteve marcialit japonis cilët do të bjetojnë më zgjatë në këtë sferë të arteve marcialit. Në lëqin, deri tani, prej viti 2019 e deri sot në Aikido Klub kanë ardhë edhe dhe më thonë kanë kalune për klubin tonë mos e 50 antarë. Dikush ka vazhdu jetën qytetet tjera, dikush ka... Do të thotë kanë shfaqur dhe shprehur interesim për këtë loj sportin. Pasi jetë, na me fatë keqë gjithmonë dona mu garu me diken, por aikido është esenca me garu me vetë vetin, me gjetë vetë vetin edhe me fitu vetin, vetë vetin. A është një, si një pjesa e jetesis, ku zbulon aftësit e tuja. Pra ndaj me ndoj që në aikido gjikush mundet me gjithë vetit. Me keni moshur, me keni iri, femen, burë, s'ka lidhje në pesh. Sensei temelusi i aikido, Sensei Morihei Ueshiba, thot nësi i aftë me që një
një gotë ujë ose një valigje, mundesh më marrë me aikido. Nuk ka lidhje e forca. Aktualisht, sa antar jeni në aikido? Momentalisht, jemi 19 të registruara, por aktiv jena vetëm 10. Brezi i ri, sa janë të interesuar ndoshta për këtë sport, ndoshta edhe fëmijët, sepse e dim gjithmonë janë të interesuar nga ajo pjesa e karatez dhe sa janë të interesuar dhe të njoftuar për këtë lloj sporti. Siç tham edhe përpara, ne jemi të ushtru në një sallë të karate klubit Ulqinit, mbasi jena edhe një, si një familje, karate klubit Ulqinit e ka të melu baba jem, Gjergji, na jena të vazhduat pjesa të. Kemi edhe orarin të kufizuar edhe pak ma vonë se tjertë, ku fëmit nuk mund për momentin me ushtru, se e kena orarin prej 9 e gjys mramje, por në të ardhmen na shpresojmë që do të zbulojmë edhe tash Aslani Bela ka me fol për një pjesë tjetër ku do na me mu përhap ma gjan edhe mu me hap dyrt edhe për ma të rrit se kontinuiteti në aikido ishtë ma kryesor. E vërtet. Sa herë në javë ndoshta edhe ushtroheni në këtë lloj sport? Na kemi 3 herë në javë, nga një orë gjysë. Dhe si tha Aleksandri që orari vonë është vërtet pak problematik, por vetëm për ata që kanë dëshirë gjithmonë orari nuk pengon. Edhe ata që nuk i lënë gruaja me dalë 9:30, shumë e patë është, nësë kemë shumë për patë letë shtërëmon, pak edhe mund të bëhet dhe e punë. Ose dalën me gra, mund të dhe ashtu, që salë është e malë, që si. Propozim shumë. Nuk është pengesë, ose jo pjesë. Nuk është pengesë, dhe ishtë përmeni që dëshira jonë, ishtë edhe më parë që të shtrikë meni pjesën e anës malit, ku ishtë një komunitet shumë i madhë, nuk është i vogël, edhe që është ka potencial sportiv, a njerëz që dojnë sportin, që ju apin një mundësi edhe atyne që të nëse dëshurojnë, të në bashkangjitët, është një ftesë për ta që edhe të tjenë të gatshëm, që në vitit në vijim do të fillojmë edhe në antëmalit të kemi aktivitete e të ringe dhe atje. Besoj, shpresoj, po ndoshta ka kanë një mungesë jone që te reklama nuk kemi shty fort me atë, na qëllojnë të karakterit e njerëzve kur nuk dohen të shty, unë një jetë kur që mësu më shty, do më thanë, me vrapu më shty, ndoshta aja edhe ishte dhe pëngesë që ti të arrish diçka ma shumë të ose të kesh, të përhapër shumë pak ma letë. Besoj që tash do të fillojmë një epokë tjetër ku si në Ulqin, si në Antëmalit do të kemi mjaft antarë të cilët do të jenë të interesuar dhe të vinë rregullisht të ushtrojmë ne. Aktualisht cilat mosha janë në klubin tuaj duke u stërvitur dhe marr pjesë? Prej 20 deri 72-3. Kena trenerin kryesor, do të thënë trenerin, një prej trenerëve kur Sandri nuk është i zanë me punë. Treneri kryesor është Sergej Babanov, e ka 72 vjetë, më duket. Treneri si është për Podgoricës njësaj 71. Nuk është asë një farloj problematika, ato nuk shfaqen për të ushtruar në këtë vështë. Ja, vetëm që një gjaj interesant lidon me marketingun. Unë ja kam fillu, ma i kidon së para 4 viteve, pikrish tuk e shiku një emision në TV të Uta. Kanë qenë Sandri, Aslani, Drenim duket, ku kanë ardhe nga Japonia dhe kanë shpre mbresat e Japonisë. Unë ma heret jam marrë me arte marciale, me karate, batër ma unë kam bërë një pauzë të madhe, edhe s'kam ditë se ka aikido në Ulqin, kështu për fatë mirë, a i ka qenë dhe me thanë shkaku, kur shtysa që i ke fillu. E kam shiku në TV të Uta, kështu se është mirë. Marketingu është gjithmonë është marketingu ajo pjesa pozitive
për të vazhduar dhe diçka të re. E din që keni vizituar edhe vendet të ndryshme nga ky lloj sportit në kuadër të këtij sporti. Cilat janë ato mbresa ndoshta që ju kanë mbetur në kujtesë dhe çfarë keni mësuar nga ato vende, sepse ky lloj sportit është edhe është formuar dhe ka lindur në ato vende ndoshta që ju keni marrë pjesë. Si jeni ndjer? Në momentin e parë, kur kena mërit në Tokio, na ishduk si kena shku një planet tjetër, fare në lyshe, me kultur fare në lyshe, si një shok kulturol. Por, kur kena hy ma fel me kështu në Mledhja dhe në Treningje, ma vonë në qytet, jena liru se ata janë njerëz të sinqert, njerëz qet, ku nuk ka mashtrime, vetëm flasim drejt, punojnë drejt. Me një edukat ndoshta fare ndryshe që ne si jemi mësuar edhe ta shohim. Jemi mësuar me dy menime, vetëm një menim, e kena pas impresione shumë të mëdha. Përkundrazi me popullin ton balkanik, kjo është një simbioz ku na e kena gjetë një mënyrë të mësojmë, se gjithmonë jeta është një mësim, ku e kena zbulu që jeta modeste, jeta e drejtë edhe e sinqertë është jeta më e mirë. Më funë gjithmonë deri te e vërteta. Japonia është një kombinim teknologjik i madh, plus tradicional. Një kombinim teknologjisë dhe tradicional, ku unë personalisht edhe besoj që atëherë kur kena shku kene po të jeslana dhe të dreni, ku është qëllimi të krejt menoj edhe njërët e jetesis edhe sportit. Po këthehem prap të baza. Ne jemi tanë antartë e Tendo World Aikido nga Tokio. Krejtë Aikidokas, tanë Aikidokas që antartë e Aikidos të barbotës, jena antartë e një qendrës. Nuk jena të lillur me një shtetë ose me dy shtetë, me tre shtetë, por krejtë jena një, edhe qendrën e kena në Hombu Dojo Tendo Ryu Aikido. Do të thotë kjo që keni ndorë është një farë si lloj pasaporte e Aikidos, apo... Po, kjo është pikrisht një membership pass, ku tanë ne e kemi. Për që farë shërten kjo? Pa tjetër, kur një pjesë saj? Një evidencë antarësis edhe eksperiencë, arritjeve, brezat, nësa seminara keni shku, janë si një kartë identitetit. E ati që lufton për këtë ndoshta. Të gjithë ato që janë në klubin tua ndoshta, janë me, a kajnë këtë loj pasaporte? Të gjithë janë të obligushën, të me pas të ndo le të kthehemi përsëri tek vendet që keni vizituar atje. Sa jeni mësuar ndoshta edhe sepse nuk keni qëndruar ndoshta pak det, sa jeni mësuar me jetesën atje ndoshta edhe me ushqimin dhe të gjitha këto, sa ishte e vështirë? Kjo e zjetë, ta mandë të desha me folë të në të pare. Aleksandrë përmeni këtë shokun kulturologik të ishte atje, si më rinë shëf të qëka tjetër që ishtë për ne, unë kam thanë dhe e majat atë janë jashtë toksor për ne, për pjesën tjetër botës që unë kam shëtit mjaftë janë jashtë toksor. Në asë një segment që s'mundës me gjithë diku që të thuhet qëka bojnë të kështu ose njëshka që ishtë keqë që të kështë që një keqë si në qytetë që natyrë si ku të dush, po të shoku kulturologik desha me tërgu ku ishtë ushqimi edhe fjetja. Këna hyja tjene në atë hotelin e tjene atje, e qëllëm atë e kanë të gjitha shqiber, e qëllë dherën, dhera kërësore ishë normal ashtu, edhe e qëllëm shprasë krejtë. Për shumë të kujem krejtë vetët morën, e thëmë të në, të di në kushtë, si mu përgjitë.
shirim në ati hapim disa dolape, ati hapim shkëpata, ishin shkiste kërveta. Au, thamë të rafte mira, tu du të fjetë në tokë, më rëmë të shti. Shkojim prikë nëjë nëjë me këtë vizionin tonë se si ishtë, edhe të ashtu të lodhën, e shmëri atjetë, në tokë lakë. Ta ka nashmi ndërru. Si japon, po sigurit po kur. Ta ka nashmi ndërru, me ditë të ditën. Ajde, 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 më të bojnë atëherë me ika, kupton? E, ma vonë e shëti se sa vlerë koja. Te ushqimi, që me thënë të ushqimi? Me shkopi ha, normalisht e a fjallë, së është problema ja punë. Bukë s'ka, as me e gjithë, as nuk ka mërë, nuk ka as pak. Do të thotë ushqimin pa bukë? S'ka bukë, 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 s'ka bukë. S'ka me një. Me në gjithë, me zhitë, mëramja, s'ka bukë, mërë, në kërka bukë, si në Balkanin, në të A, ti s'ka. Salata ishte e jona. Qëfar kishte tjetër? Ta në gjanët janë në të aspektit që e kanë ata, por për ne ishte kritë tjetër gjanë. Sëpse nuk jemi mësuar në të lojë. Po, si jemi mësuar kërkunë. Dikush jemi mësuar. Ndërhyrën pak, për ndërlidhëm, e kene pas gjithë porcionet një pjatë katërqoshe, krejtë me rastera, ndarmën, me ushqime krejtë dizajnuar. Kur i dveqa, kur le këte Japonis, qka ish kjo, s'dishim qëfar shirët janë. Ata nuk në përgjithshin, qëfar ish kjo. Kjo ishte mirë për trup, kjo ishte mirë për shtrun, kjo ishte mirë për likur, kjo ishte për këtë për këtë. Do të thot i kishin të gjitha të ndara për atë se qëfar ish. Shumë dëtuar më përshpër. Japonis. Lerët ushqyse. Mas viteve 70, ka nëru krejt mënyrën e ushqimit, edhe sot janë personat më të vjetër në botë. Një prej për në shumë më të lartë. Sepse ka një ushta dhe mënyrën e jetesis më të shëndeshme. Pa tjetër, ata dhe ka në aktivit e. Në nërshizim këtë në shku, se atëherë, të dhumë në atje, kë cari i ri, atëherë u kërërzu, e shku të shëtisim rrath asaj aty. Plaka, ndoshta për 90 vjetë, vrapon mërë hajde zënë, të raftë mirë, vëmë mirë, mëra pësullu shme e zënë. Që diqka interesant, puna për leqnis, në seminarin e fundit, Kenja, Shimizu, kësina ka majtë seminarin, drejtori i klubit, të regoj se njeri u mëj vjetër në klub si ushtron, është 87 vjetë. Më thanë, 87 vjeç është njëri si praktikon aikidon. A i vjen dy herë në javë, edhe thotë baba i ti si është kryesori i aikidos, ka një herë ja tërhek vrejten se nuk i bën ushtrimet mirë. Dhe më thanë, është pak jashpër. Ishtë jashpër me te. Me te. Edhe më thanë, edhe kështu, edhe i mërohet si më përmirësu për ditë. Kja është dhe me thana, Japanës janë të përpikshëm. Janë të përpikshëm dhe kanë atë kulturën shumë më ndryshë. Në mentalitet tjetër. Në kena bogarë. Dicim, shumë kena shetit kamë. Kena bogarë, tash, kush letë lejmërojt, kush e gjenë një Japonës që ishte frytë. Ishtë nështë, ushtu. Që ka parkë që ishte. Për dy javë në zi kena gjithë tre. Popull. Ishtë në vend me popullësi të madhe. I popullë i hekur në kesh. Po, i hekur në kesh, s'ka në anë në një. Shkullës me zjetë, mërë, të një. Tre dhe zi, këna zjetë tre për të përdu javë që këna në jetë. Ishtë shumë interesantë. Është edhe ajo që ndoshta ato ushqehen në mënyrën e duhur dhe kajnë aktivitetet më të tepër. Aktivitetet dhe ushqimi i ka të gjithë ndorë. Sa i përket nga të reguat më tepër për të gjithë këtë loj sportit, por sa ishtë i përhapur kësë sport ndoshta përveç në Ulqen, por edhe në Malë të Zi? E dim që në Ulqen është themeluar në vitin 2009, por në Malë të Zi, a keni ndo një bashkëpunim, apo ka edhe në vendet tjera të Malë të Zi aikido? Ka, aikidoja është i përhapur prej Podgoricës, normalisht, aty ka i pari, atër janë përhapë në për qytetet tjera. Kë stili jonë, tendorju, ishte i përhapur edhe në Kshiq, edhe në Tivar, por atje nuk kam bjetu aqë qatë, se ka loj problemet, gjithmonë ose për puna s'ka interesim, s'ka gara, njerëgjit tërhjeken, por në Podgoricë edhe në Ulqin vazhdon të jetë aktiv.
me tentativ që tash vazhdon edhe Tivari ose ku mendoj Cetinj mendoj edhe me Përkat. Të niset. A keni pas ndoshta ndonjëherë bashkëpunim me ta apo edhe ndonjë mbledhje apo si shkon kjo? Po gjithmonë i bëjmë në fund verës ose në fillim verës i bëjmë do takimet përbashkëta ku bëjmë në seminar intern në zakonisht në Ulqin ku e bëjmë një wrap up ashtu i myllim sezonin. Flasim për idejat tjera. Dhe me thonë, në Aikido, na, si të thaj dhe Aslani, jena bol modest, por është edhe mënyra jetës, na nuk dona me sulmu. Por të vetë mbrohëni. As me i thirë me aqë zatë malë të antartë hajdeni, por aqë që e njën vetin, se në Aikido nuk mundet me ushtru gjithë e kush. Mm-hmm. Ajë që nuk e donë, e që nuk e shë këtë metodë të trenimit edhe të artit marcial si të pëlqyshën për vetin, ajë shpejt e lenë Aikido. Se ishtë ma shumë treningu i trunit edhe se i trupit. Edhe një pytje shtesë e kam. Në Aikido, a duhet të ushqehemi mirë dhe si duhemi, si është mënyra të ushqyërit? Sëpse gjithë se cili sport e ka atë mënyrën e vetë të ushqyërjes dhe si e ka Aikido, si duhet? Po këthehem në bazë, në emën të Aikidos. Aikido, do në thonë, rruga e harmonisë të shpirtit. Gjithmonë trupi jonë edhe menja jonë duhet me qenë harmoni, me natyrë, me vetvetin, me tjetërken. Ashtu edhe me ushqim, edhe me pije, duhet gjithmonë në harmoni me qenë. Për me mujtë me pas një kontinuitet në energji. Tanëve ju sugjeroj me provu, me ardhë në Aikido, me vizitu, me shiku. Gjithmonë të shohin jetë, të shohin. Gjithmonë mujtë pare është falas, kurse antarësia është modeste, 20 euro për person, ma shumë është mënyrë kështu altruiste, me mësu... Në fakt, njerës që kanë qef Budon, filozofinë japoneze të mënyrën e jetesës, ata dhe me thanë, ka mundësi si përqenë Aikido. Kjo dhe me thanë, kush ka qef me qeni për pikt, ose me suny mu baj për pikt, kjo është mirë për fëmit, si janë për shumë të ankohë në kompjuter, ose... Që të shkëputen ndo shka pak nga jo pota... Që të shkëputen pak edhe, atë është fillon të bëhet e balansi energjis. Mm-hmm. Apo për njerës që janë, falë që të mora fjallë... Ska gjë, Për njerës që janë për shumë të ankohë në zyre, ose kajnë punë me stres, ta mëna shkoha në ande gjysë... është një sport që mund... Të vjen të naj, ja heke shtresit. Ashtë një farë ventilit i mirë. Dalin si pula... Edhe mas një kohet që modeli. Vetëm një detaj. Kur ishe studenti arhitekturës në Podgoricë, gjithmonë arhitektet kanë hatë mënyrën e studimit shumë të zorshëm, ku duhet me vizatu gjithmonë natën, vonë, edhe më ishtë dashtë një shpërthim të energjis për me kënë një aftë nesër me shku në ligjerate edhe në vizatime tjera. Ashtu e kam gjithë Aikidon, cili më ka një mu, cili mas treningut, për visha në studio, në fakultet, vizatosha, pa asë një farë nga kështë problemet, se krejtë teknikat, ti relaksojnë edhe muskujt, edhe ligamentet, edhe eshnat. Fokusin e porcën. Fokusojnë ku pa njeri ju... Pa tjetë rikadha ato benefitet e saj njeri ju e njën vetën me të relaksuar. Erdhëm edhe drejt për fundimit të emisionit, për fund duhet të ju pyes ku do të jenë garat apo edhe seminaret të ndryshme, ku do të keni së shpejti? Eshtë... Pa filloj me... Po e filloj me një seminar cili na pret në muajin qëshor, fund qëshorit fillim korrikut ishtë në Herzogenhorn, Schwarzwald, Gjermani, atëherë në 7 orë në Danimark, atëherë në 8 orë ose 9 orë në Meksik, kurse vitin tjetër
shpresojmë që shkojmë prapë në Japoni. Ashtu që... Ja edhe me dhe Japonisë, pa tjetër. Ashtu që iftojmë të tantë interesurit, të vinë, pëhën gati se kena plan për vitin e arshëm edhe njëherë me vizitu shtetin ku lindë djeli. Ku lindë djeli, vërtet. Unë ju falenderoj që ishit pjesë e misionit të mëngjesit për këtë biset interesante që patëm së bashku dhe pa tjetër shpresoj që të jeni përsëri për biseda të ndryshme të këtij lloji. Faleminderit edhe njëherë që ishit me neve. Faleminderit për faleminderit juve dhe shpresojmë që ju do të bëni reklam neve te rrethi juaj shoqëror që keni. Pa tjetër, faleminderit edhe njëherë.